me zotin Centava i cili ka një jetë në detë. Zotit Cen, duhet një dy mendime të adet nga jetën në detë si... Jeta në detë është atyut që sa do që të vush në një utim, arritën por do sa ma shpet dalë shprapë në detë. Kjo është, kënësi është do të detare, që detit e ka pasion të rëgjë. Për këte, sa i përket muzeut detarisë, Shqiptare, ne duhet kontribuim gjithë, si me materiale, me fotografi, me tjilë që pasionat në zërte që një detari, një kulturë detare, që të themë unë, është një kulturë e jetë zakonshme, është një jetë e jetë zakonshme, të punosh në detë, të jetosh mes detarëve edhe qytetit Durrësit që është një nga qytetet kryesore për detarinë shqiptare. Pa fund janë meritat e detarëve. Unë përmend nga ato që kam punu vetë, nuk harroj kur që më natën, kërë mekanikun këte Malik Majushin, një detarë janë zakonshëm. Dhe që njëri, dhe që gjinë që mdetë, dhe që shumë praktik për motorat e dedit. Me qina tjetë, me korat, me dane, njështë qëtë pesosë, më rrëmë bazi, këtë nga vjetët që kam arritë, dhe më nëmë në shumë. Êshtë një pasurit, më vërtet, rrëmë për këto mjeshtat mëllaj që kam punon detarinë shqiptare. Alla, jam i kaj nga këj hapë që ka bo. Shoqata jonë, po prapë jemi shumë indiferenta. Duhet punojmë edhe ma shumë që neve të pasionim. Kjo muzej nuk do të punojnë të dhe për një i mujë. Mendojë kjo muzej nuk do të punojnë të dhe për një mujë që të shovin edhe brezat që janë tani edhe të mitë e vejnë të shovin. Se pasionohet tjeta, se Durrësi ka qenë gjithë jeta Durrësit ka qenë e mbledhur në detë. Nga Durrësi ka me qina detarë, pa përmenë ato dënjatët e i Mariotët, dhe si Bicine, Lavrosiso, Luan Shëbani, ne ku gjimë to, shto qunë atjerë to. Allaj nuk nga kjo muzej ka ngelli jashtëzakonisht i shkosu, se e shof që ka një mundim, sa do të shof, për ka një mundim që duhet të quma për para. Atërë unë të falendroj dhe të uroj jetë gjatë. Edhe unë dhe tem dhe më thëmë me këte, me gjithë dhe mështë, dhe tem gjithë më në pranë që pjatë sa materialit që unë i kam akoma. Falendroj.